me na ndo Kosovën etnikisht, për ne është e papranueshme, pra nuk i pranojmë këto tezat që komandanti në veri duhet jetë vetëm sërb. Kjo është e padrejtë ndaj shqiptarëve, po është e padrejtë ndaj minoriteteve dhe pakicave tjera. Pra, edhe njëherë, ne së shpeti do ta publikojmë edhe platformën për qëndrimet tona karshi dialogut. Nuk jemi naiv, e kuptojmë edhe presionin që po vjen, edhe diskutimet që po bëhen, sepse Kosova në fund-fundit është shtet i vogël, por së paku detyrë dhe përgjegjësi e jona është që ta mbrojmë integritetin territorial dhe kushtetues të Republikës së Kosovës. Për të drejta mund të diskutojmë, por nuk besojmë që ka dikush më shumë të drejta se sa serbët e Kosovës. Kush ku ka që shumica dyfisht i bllokoi krejt ligjet në kuvendin e Republikës Kosovës? Nuk është që nuk kanë edhe fuqi ekzekutive. Domethënë do të lidhem pak me asociacionin. A mendon se gjithë ky, po them kjo hallakam që është bërë me gjithë këto opsione, herë ndarje, herë shkëmbim, herë korrigjim, a mund të jetë kjo një lloj, po them, problemi që me u bë asociacioni? Të kaloj mund tjet, më pak zhurëm ajo. Mund tjetë, pra... Ose a rezikon në realisht që të kaloj dikush, asociacionin e formë që do të mund tishtë e papranushme për Kosovë? Dikush thotë se strategji e prezidentit Thaçi është që të flasë për shkëmbim teritoresh, e ma ne me thonë, jo bëse së shkëmbim, veç asociacion, une e pështova, apo e Kosova është prapë. A mendoni që Zoti Thaçi, një njeri që realisht ka qenë dikur në krye të UÇK-s, mund të lejoj gjëra tilla? Që ta përdor këtë strategji? Jo, realisht të lejoj një asociacion i cili do të ishte i dëmshëm për Kosovën. Unë jam i bindur që, do të thonë, përvoja na tregon, nuk ka të bëjë kjo me kohën e luftës dhe jashtë thashë në luftë. Besoj që shumë shpesh kemi thënë që nuk ka qenë probleme kjo dhe asnjëherë nuk e kemi kritiku për rolin e tij në luftë. Por përvoja jonë nga negociatat që i ka zhvillu tregon se edhe kjo është në tavolinë. Nuk ka kurfar dyshimi që kjo është vije kuqe për to. Po i tash lexoni edhe deklaratat ditëve të fundit. Ai është i gatshëm edhe për korrigjim kufish, domethënë nuk është që e ka të ndalume. Tash ne edhe pse po e sharon realisht tamam çka i vje kjo korrigjim kufish, dikush, pastaj për përfshinë po, luginën, mandej pak po luginën. Qendrimi pas nuk është mirë zgjidhjes problemit luginës. Nuk është mirë që mos më i përmend luginën 5 vjet. Dhe tash më i thon lugina i takon Kosovës. Sepse në marrëdhënien ndërkombëtare nuk krijon bindjet për 2 ditë. Dikush thot, a shumë meçëm foli, sepse ata serbët po thojnë veriu, na po thojnë lugina, dhe në fund na shta merren vesh. Jo. 10 vite serbët kanë punu dhe na ju kemi ndihmu me mos punën tonë dhe mos përgjegjësinë tonë që të krijohet një bindje që Serbia ka qenë viktimë e vitit 99. Pra, kur shkon në shtetet e Evropës, ata thonë kështu, pobreviç, vish ju keni fitu që tonë 20 vjetë, do të mi odhonë diçka dhe atyne. Që kjo është shumë e rezikshme, se kjo do të mi odhonë diçka dhe atyne, në nënkupton që na du të me bota është edhe një kompromis. Që për 10 vite propaganda, ata kanë kalu në një viktim e cila do të marrë diçka për të arrit të kjo marveshat cilën e përmenda, dhe kjo nuk kriot për 2 ditë. Ta është na mundë me dalë 2 ditë me folë, por duhet me kuptu që Serbia ka punu sistematikisht me propagandë të këtë gjitha shtetet, edhe në bashkimin e Europian, edhe jashtë asaj, për të mrinë një situatë që është sëtë, ku ata thonë edhe na duhet me fitu diçka. Jemi në 2 minuta e fundit, Zoti Ahmeti, shkurtimisht, si është PSD-ja në këtë rast zgjidhjen e çështjes së luginës? Domethënë, minimumi për neve është reciprociteti i të drejtave me drejtat e sërbëve që i kanë në Kosovë. Pra, në qoftë se ne këtu i garantojmë edhe ulëse të rezervuara, edhe goxha autonomi në udhëheqjen e komunave, e deri te mundësia e bllokimit të ligjeve të cilat konsiderohen si ligje të rëndësishme, atëherë pse mos t'i kenë shqiptarët në Serbi këto të drejta? A mos vallë na ju kemi bërë më shumë sërbëve këtu se sa që kanë hjek shqiptarët në Serbi, pra do duhet që të përdorej reciprociteti, po do duhet të kishin drejt, do me thonë të vendosin se ku duan të jetojnë. Pra po e them, në këtë ras për neve si Parti Socialdemokrate, të cilët nuk besojmë në ndarjet etnike, për cilët është e kuptushme që të ketë minoritet shqiptarë në Serbi e minoritet sërbë në Kosovë,
Mirë po, në qofse flasim për të drejtat të sërbëve në Kosovë, atëherë të duhet që të njëjtat të drejtat të gëzojnë shqiptarët në Serbi. Pra, atje janë edhe më të shtypër, edhe kanë hjek më shumë, po të ashtë një migracionin e shqiptarëve në Serbi, drejt Kosovës dhe drejt Evropës, ajo është tepër i lartë, në Medveç kanë betë shumë pak shqiptarë, mos lasim edhe për gjitha fshatrat për rreth edhe Preshevës edhe Bujanovësit, pra do duhet që minimumin t'i kenë të drejta si kurse i kanë sërbët në Kosovë. Dhe pastaj, në qofë se i kanë këto drejta, besoj që relacionet edhe do të normalizoheshin pas një periudhe disa vjeçare.